Nuk është rastësi fakti që Shqipëria I ka dy herë më të larta aksidentet rrugore se sa mesatarja e vendeve të bashkimit evropian. Mungesa e sinjalistikës rrugore, e shoqëruar edhe me vjetërsinë të normave të automjeteve tona, janë ndër shkaktarët që prodhojnë aksidente. Por, teksa mosha mesatare e makinave varet nga të ardhurat dhe rrokat e vogla të shqiptarve, sinjalistika rrugore, përmirësimi dhe mirëmbajtje e saj, janë detyre bashkisë, e cila taksat e qytetarëve duhet I kthejë në shërbime. Këto pamje I përkasin rrugës pavarësia të plazhit të Durrësit, e njohur si një ndër akset me rrezikshmëri më të lartë për kalimtarët. Në pjesën qendrore të saj, siç janë këto pamje të sektorit Hekurudha, semaforët nuk punojnë, ndërsa vijat e bardha janë krejt të padukshme. Semaforët nuk kanë qenë asnjë gjë në punë ka 5-6 vjet. As vijat e bardha as gjë. Që mund të them tjetër? Si pas jush, sa e pengon dhe sa e kërcenon në trafikun e komësorve kjo mangësi e sinjalistikët? Po, e pengon një ashmase. Është e pamundur, edhe shoferët nuk I zbatojnë rregullorat. Edhe sikur ti e semaforin gjeni punë nuk zbatohet. Si pas jush, qëfar duhet bërë dhe si duhet nërhyrë për para se të vijë sezonit turistik? Si pas sezonit turistik, këtu duhet blokohet fare që... Qarkullimi për mujt e verës. Paktën duhet të jetë me sensës kalimi. Në qoftë se do qarkullojnë si makinat si komësorët. Siç ka qenë vjet e keni parë vet, ka qenë kaos. Kjo është disa të herë që vijnë këta semafor këtu dhe gjithmonë nuk kanë funksionuar normalisht rregull. Kaq. Sa të kërcënuar janë këmbësorët nga kjo mangësi në sinjalistikë? Oh, nuk është problemi atë këtu, është jashtë masat, nuk ka as në kalim, as mbi kalim, nuk ka as vija të bardha, unë nuk shoh njerëz që janë shërbim trafikut fundja që të japin një farë orientimi ata për këtë, po këtu janë shtypur, unë kam qenë banoj shumë afër këtu, jam le rritur këtu në plazh. Dhe di këtë punë dhe shoftë me sy, bile s'ka shtypur, ka shtypur njerë I kalon rrugë, ka një, kanë ardhë I kërmar tjerët, që I kanë qua në përspital. Me sa shofun, vëngjushit I ka ardhë fundi për të punë. Ka maruar komplet. E njëjta situatë me semafor jashtë funksioni dhe via të bardha të padukshme është ndërruar në një realitet të zakonshëm, jo vetëm për periferin, por edhe për qendrën e qytetit të Durrësit.